A e dini se për shumë njerëz, dita nuk fillon pa një filxhan kafeje të nxehtë? Por, kur është koha më e mirë për ta pirë atë? Pas pak mëngjesit është momenti ideal. Kafeina rrit nivelet e kortizolit, hormoni i stresit që ndihmon në metabolizëm. Nivelet e kortizolit arrin kulmin rreth 30 deri në 45 minuta pas zgjimit. Për të shmangur një rritje të madhe të kortizolit, prisni rreth 1 orë për filxhanin e parë. Dëshironi energji për stërvitje? Pini kafen 30 minuta para se të filloni. Kafeja ndihmon me fokusin dhe koordinimin tuaj. Pas një gjumi të keq, kafeja është shpëtimtari juaj. 200 mg kafein, rreth 2 filxhan, mund t'ju ndihmojnë të jeni vigjilent. Por kujdes, mos e teproni. Ekspertët rekomandojnë deri në 400 mg kafein në ditë. Kafeina përmirëson performancën, por mund të ndikojë në gjumë. Shmangni kafen gjatë pasdites nëse jeni të ndjeshëm ndaj saj.